Kur pritet që në 25 korrik të zhvillohet raundi tjetër i bisedimeve Kosovë-Serbi, kryeministri i Kosovës Albin Kurti prezantoi katër qendrimet e tij për ecim përpara në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Gjatë mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, Kurti u shpreh se dialogu mes dy vendeve nuk mund të vazhdojë pafundësisht. Ai shtoi se dialogu dhe bisedimet nuk janë për statusin e Kosovës, por për statusin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk mund të vazhdojmë pafundësisht, por duhet ta dimë qysh në fillim që dialogu, bisedimet nuk janë për statusin e Kosovës, por për statusin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e që duhet të bazohen në barazi dhe reciprocitet e tillë çfarë është edhe njohja e ndërsjellët. Si pikë të dytë ai ka përmendur një marrëveshje që ka formën dhe përmbajtjen e një marrëveshje ndërkombëtare. Dhe së fundmi ai nënvizoi se pavarësia e Kosovës është kompromis e cila është shpallur 13 vite më parë. Për neve marrëveshje përfundimtare është ajo që nuk e ndon njohjen nga Serbia prej ulësës në OKB për Kosovën. Pra, një marrëveshje e cila e ka vetëm njohjen nga Serbia, por që nuk pasohet nga ulësja në OKB, ose ofron ulësën në OKB si zëvendësim për njohjen nga Serbia, mund të jetë marrëveshje, por s'mund të jetë përfundimtare. Pavarësia që e kemi është kompromis. Pavarësi nuk e kemi shpallur në vitin e kaluar, por para 13 vjetëve, dhe 4 vjetë të para, pavarësia e kishte Peter Faithin sipër si autoritet sovran, ndërka që tashe 13 vjetë e ka ahtisorin brenda si kompromis që është dashur të asjel një rezolut të re në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Shefja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen mirëpret zotimin e kryeministit të Kosovës Albin Kurti për të angazhuar në procesin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Zyra për komunikimin e qeverisë së Kosovës brimi dije se Kurti ka marrë një letër nga shefja ekzekutivit në të cilën ajo ka konsideruar thelbësore mbajtjen e takimit të ardhshëm për dialogun sa më shpejt që është e mundur. Takimi i fundit i zhvilluar në Bruksel në 15 qershor mes Vučić dhe Kurtit ishte i tensionuar dhe palët nuk kanë dakord për asnjë çështje të prezantuar.